Në dritën e zhvillimeve të fundit në veri të Kosovës dhe incidentit serioz të raportuar në Leposaviq, ku një serb dyshohet se është plagosur dhe rrëmbyer nga forcat e xhandarmërisë serbe, reagimet ndërkombëtare kanë filluar të shtohen. Kjo ngjarje ka ngritur shqetësime të thella lidhur me sigurinë rajonale dhe rrezikun e përshkallëzimit të tensioneve midis Kosovës dhe Serbisë. E për këtë çështje për Bota sot, foli eksperti austriak Günter Fellinger, i cili i cilësoi si rast rast shumë serioz. Ai tha se fillimisht duhet një hetim i pavarur nga ana e institucioneve të Kosovës dhe KFOR-it. Incidenti i raportuar në Leposaviq, ku një qytetar i Kosovës dyshohet se u plagos dhe më pas u mor nga forcat e xhandarmërisë serbe, është jashtëzakonisht serioz dhe kërkon një reagim të menjëhershëm dhe të plotë ndërkombëtar. Së pari, faktet duhet të përcaktohen përmes hetimit të pavarur. Autoritetet e Kosovës dhe KFOR-it duhet të kenë akses të plotë për të shqyrtuar vendin e ngjarjes, për të intervistuar dëshmitarët, për të mbledhur prova mjekoligjore dhe për të identifikuar autorët. Çdo aktor, shtetëror ose jo shtetëror që kalon një kufi ndërkombëtar dhe rrëmben një civil, kryen një akt që mund të hetohet dhe gjykohet vetëm sipas standardeve të qarta ndërkombëtare. Më pas Fellingeri kërkoi nga Kosova që të mos përgjigjet me panik, por kjo nuk do të thotë një përgjigje e butë. Krahas kësaj u shpreh se ndërkombëtarët duhet të ndëshkojnë shkelje të tilla dhe duhet që Kosova të armatoset edhe më shumë. Së dyti, Kosova nuk duhet të përgjigjet me panik ose me përshkallëzim të parakohshëm ushtarak. Lufta e hapur ose masat luftarake midis Kosovës dhe Serbisë do të ishin katastrofike për njerëzit e rajonit dhe do të ishin në favor të atyre aktorëve të Serbisë dhe Rusisë që përfitojnë nga paqëndrueshmëria. Përshkallëzimi ushtarak duhet të shmanget, por kjo nuk do të thotë një përgjigje e butë. Komuniteti ndërkombëtar duhet të përdorë një instrument jo ushtarak në dispozicion për të penguar dhe ndëshkuar shkelje të tilla dhe Kosova duhet të armatoset më shumë dhe më shpejt dhe të punojë me Ukrainën dhe të kopjojë mësimin e Ukrainës se si të zmbrapset agresioni rus me anë të mjeteve moderne të sigurisë me dronë, shtjelloi ai. Tutje eksperti austriak kërkoi nga BE, SHBA dhe të tjerat që të ashpërsojnë gjuhën ndaj Serbisë, derisa përmendi edhe disa masa që duhet të ndërmerren. Së treti, bashkësia ndërkombëtare duhet të ashpërsojë gjuhën dhe veprimet e saj, vetëm dënimi politik nuk janë të mjaftueshme. NATO, KFOR, BE, Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tjerë duhet të kërkojnë një hetim të menjëhershëm dhe transparent me vëzhguesit ndërkombëtarë, të ushtrojnë presion mbi Beogradin që të bashkëpunojë plotësisht dhe të dorëzojnë çdo të dyshuar ose personel të përfshirë. Të vendosin masa të synuara diplomatike dhe ekonomike nëse Serbia rezulton të ketë qenë përgjegjëse ose bashkëpunëtore dhe të përshpejtojnë llogaridhënien për individët dhe grupet që veprojnë pa u ndëshkuar në veri dhe ta ftojnë Kosovën në partneritetin e NATO-s për paqe dhe në planin e veprimit për anëtarësim në NATO që do të çojë në anëtarësimin e plotë të Kosovës në NATO gjatë këtij mandati të Trump. Gjithashtu, Fellinger potencoi se Kosova duhet të forcojë masat ligjzbatuese vendase, hetime të shpejta policore, mbrojtje të dëshmitarëve dhe bashkëpunim me ekipet ndërkombëtare mjeko-ligjore, duke shmangur çdo veprim që mund të përkufizohet si militarizim i njëanshëm i veriut, forcimi i menaxhimit të kufijve, hetime të përbashkëta kur është e mundur dhe mandati i monitorimit të KFOR duhet të jenë përparësi urgjente. Në fund, eksperti paralajmëroi se mungesa e reagimeve të forta ndaj provokimeve ndërkufitare ndaj Kosovës mund të nxisë agresion të mëtejshëm nga Serbia. Ai theksoi se pas ngjarjeve në Banjskë në vitin 2023, Bashkimi Europian, NATO dhe aleatët perëndimorë duhet të dërgojnë një mesazh të qartë se shkelja e sovranitetit të Kosovës do të ketë pasoja reale. Ky episod nënvizon pse partnerët europianë dhe transatlantikë duhet të mbeten të angazhuar. Përgjigjet e dobëta ndaj provokimeve ndërkufitare normalizojnë pandëshkueshmërinë dhe ftojnë agresion të mëtejshëm. Duhet ta kishim mësuar këtë nga sulmi terrorist në Banjskë në vitin 2023, BE-ja dhe NATO-ja, aleatët kryesorë tani duhet të bëjnë të qartë se shkeljet e sovranitetit të Kosovës do të kenë pasoja reale. Kjo vendosmëri, e mbështetur nga hetime të besueshme dhe sanksione selektive, është e vetmja mënyrë për të penguar incidente të ardhshme dhe për të mbrojtur civilët. Duhet të bëjmë të qartë se një sulm ndaj Kosovës nga Serbia do të çojë në bomba që bien mbi Beograd në dimensione biblike dhe do të zbehë përvojën e vitit 99 dhe Beogradi duhet të vihet re nga një transportues amerikan aeroplanësh që viziton Splitin së shpejti për të dhënë një mesazh të qartë për provokuesit e Beogradit, sulmi dhe bombat do të bien. Në përmbledhje, të ndjekim një hetim të shpejtë dhe transparent, të shmangim përshkallëzimin ushtarak, të ushtrojmë presion vendimtar ndërkombëtar nëse Serbia është fajtore dhe të forcojmë kuadrin e sigurisë të bazuar në rregulla në veriun e Kosovës. Siguria e civilëve dhe integriteti i rendit ndërkombëtar varen nga kjo, përfundoi Günther Fehlinger për Bota sot.